Mungesa punëtorëve është bërë shkak për punësimin e shtetasve të huaj në Kosovë. Sipas kryetarit të sindikatës së punëtorëve të sektorit privat, Jusuf Azemi, kjo praktikë është e dëmshme për kompanitë private. Në asnjë rast nuk është përfitues, po themi për e përsërisë, asnjë kompani i cila i merr këta punëtorë, sepse ne vetë kemi biseduar me punëtorët shqiptarë dhe kemi pasë që dikon më rrëth 10 punëtorë të Bangladesh nuk kanë mujtë dhe nuk kanë ditë me kry punën e 2 punëtorë kosovarë që i kanë bërë këte. Por, po themi me gjithate, këtë gjendje që të importojnë fuqi punëtore nga jashtë, e kanë bërë pikrista pronarët kompanijëve të cilat nuk i kanë lërsuar fuqin punëtore, nuk i kanë lërsuar kualifikimin e punëtorëve tonë, dhe tash jemi humbë të gjithë, sepse është shumë normal që Kosova në këtë rast po humbë, sepse është një mungesë jashtëzakonisht e madhe e punëtorëve, dhe kemi informacionet e para që shumë projekte vitale për institucionet shtetënore dhe ato komunale nuk po mund të realizohen në mungesë të fuqisë punëtore kosovare, kryesisht punëtor të kualifikuar. Azemi tha se para dy vitesh kishte apeluar te kompanitë private dhe qeveria që të reflektojnë në lidhje me rregullimin e kushteve për punëtorët e sektorit privat, por që ky apel ishte keq interpretuar. Ne në asnjë rast nuk dom të përzihemi pronarët kompanive sepse ata e përgjegjës për kapitalin e tyre. Apel kemi pasur para dy vite gjysë kur i kemi thirë pronarët e kompanive dhe qeverinë e Kosovës, i kemi thonë ejeni të ulmi dhe ta bojmë të rrisim pagat, ashtë sa mund të rrisim pagat për këta punëtorë, sepse këta punëtorë po ikun. Në farforme edhe pronarët e kompanive edhe qeveria e Kosovës, apelin ton e ka keq kuptuar, e ka keq interpretuar si pas gjindje të tyre dhe tani më neve nuk na mbetet asgjë të themi sepse para prakisht kur i kemi ftuar nuk kanë qenë gatshëm dhe tani barën e përgjegjësisë është shumë normal që duhet ta bartin dhe po e bartin vetë pronarët e kompanive. Azemi gjithashtu tha që shumica punëtorëve të huaj janë të paqëndrueshëm dhe janë në punë vetëm progresisht e gjithashtu kanë një kosto shumë të madhe.